Dhe këtu është e gjithë historia e legitimitetit. Nuk është histori thjesht Balluku. Nuk është histori thjesht Balluku. Balluku është një pjesë e puzzle-it që ka ndërtuar ky një organizatë të madhe. Po ti shikosh, të gjitha lidhen me njëra tjetrën. Edhe atje ku duket sikur kanë qenë në luftë me njëri tjetrin, si për shembull dosja Veliaj, që është kthyer edhe në dosje të turshme se si është qasja ndaj drejtësisë. Me shtyrje, me budallëqe, me intriga, me kërcënime, e kupton, me sulme në brezë, etj. Dhe kjo dosje, bashkë me dosjen Balluku, ndërthurë, janë të gjitha të ndërthurura sepse kanë një ideator. Kanë një ideator në krye. Madje, korrupsioni tashmë po del zbuluar dhe kjo është një nga sfidat. Një nga sfidat e SPAK-ut, aktualisht në bashkëpunim të ngushtë me amerikanët, është që të dalë mbi ujë lidhja e ngushtë me krimin e organizuar. Nuk ke vend të korrupsionit e një dosje korrupsioni që t'jetë e pastër 100% korrupsion, pa patur brenda krimin e organizuar, paratë e narkotrafikut, të cilat janë kthyer në leje ndërtimi, në biznes, në koncesione, etj. Dhe ky është synimi për ta shkullur nga rrenjët. Prandaj ata e kanë kusht dhe nuk e kanë kusht vetëm sepse ashtu e kanë vetë. Kur vjen puna te drejtësia, atje po më ka korrupsion, po kapet, distancohen etj. Çështja është që e kanë dhe në kurisë të vet. S'mund të fusin në Shqipëri një vend jo thjesht të korruptuar, por një vend i cili bashkë me korrupsionin ka dhe krimin e organizuar që ata e kanë në kurisë, krimin e organizuar shqiptar andaj. Dhe sot, unë përktheva të Alfa Press, të një media prestigjioze holandeze, është vendosur dhe nga Holanda. Ata i vazhdojnë më shohin krimit të organizuar, që nuk ka. E kupton, por, kur vjen puna, tek ai shkrim, thuhet që klasa politike ka të njëjtat simptoma. Thoshe që opozita po ngrihet, PD-ja ka bërë protesta, me që i më pyete për protestat ishte shkaku i shkrimit, por thoshte dhe me të drejtë bëhen këto protesta kundra korrupsionit, kundra kësaj, kundra asaj, kundra luftës ndaj drejtësisë që po i bën Edi Rama, por lideri këtyre protestave është vetë i akuzuar për korrupsion. Dhe ky është kurthi që ka rënë dhe demokratët, dhe socialistët, dhe gjithë populli shqiptar. Sepse nuk kemi, domethënë, njerëzit të rinë në kafene dhe çfarë të zgjedhin. Patjetër mo që e keqja më e vogël është më e mirë se e keqja më e madhe. Patjetër. Por kur vjen puna çfarë të zgjedh? 97-ën, piramidat, Gërdesin, 21 janarin, Molotovin sot me korrupsionin. Ta shkëmbej me korrupsionin. Asnjëherë më dhe çfarë bën populli? Çfarë të ndodhi ty në ato zgjedhjet e pjesëshme në bashkim? Të vajti maksimumi 15% pjesëmarrje. Se duan njerëzit ti heqin qafe, po duan dhe ju përcet shpirti, se e shikojnë në xhepat e tyre, në familjet e tyre, në çmimet. Ke çmimet që po të shmendin familjet, po i vendosin në faliment real. Faliment. Se dua dhe një pyetje të fundit për të dy. PD-ja do të shkojë në këtë pranverë në zgjedhje për pozicionet kryesore. Çfarë do të ishte e udhës të reflektoj dhe nga Vloni nëse do të kem një koment? Nuk kam, biles nuk dua, jo se s'dua t'i përgjigjë, por nuk dua të analizoj me këtë. Është një gjë, është një film, ne duhet të jemi të ndërgjegjshëm. Partia Demokratike tashmë që pas asaj historisë skizmës së madhe që skizma nuk dodhi skizma për leadership. Nuk ka patur që Sali Berisha me Lulzim Bashën apo Lulzim Basha me Sali Berisha. Skizma ndodhi për parim që ne do kemi një parti demokratike të pro-amerikane, pro-perëndimore, pro-gjermane, që do të thotë dhe parimet që kanë ato, që janë partit funksionale, debati, etj. Kjo është e vërteta. Fitoi kjo tjetra. Shumë mirë, fitoi ta gëzojnë dhe zoti Berisha ta gëzoi. Dhe nuk ka më debat këtu, nuk ka debat më këtu, domethënë që të guxoj dikush, përveç se në media, apo dhe duke mbledhur demokratë etj.
të guxoj dikush që të dalë mbi pronarin e kësaj partie, de facto. Dhe kjo është e ditur tashmë, dhe una bide me këta që luftojnë, e kupton me mullin të erës, kur ty të del zoti Berisha dhe për dy, njerin nga ta, unë nuk i njoh personalisht, po pyeta demokrat, 30 vjet, të rritur atje në PD, demokrat, e tjerë, 30 vjet, vete i thua ti direkt, vetëm se thot një gjë ndryshe, vete i thua ti je bashkëpunëtor, po thuaj si po bashkëpunon me Tiranë. Po ma trego si po bashkëpunon Ervin Saljani me Suel Çelën, si po bashkëpunon me Bajrat. Nëse ka brenda PD-s një shkresë ku thuhet që bashkëpunim me krimin e organizuar, e ke te non grada e Britanisë për vetë zotin Berisha. Nuk e ke as për Saljanin, as për Aulonin, as një demokrat tjetër. Nuk është non grada as Partia Demokratike, se kam dëgjuar, as antarët e Partisë Demokratike, as 99% e Partisë Demokratike. Por kundrazi, ne t'i presin t'i ketë partner siç i kanë patur. Sepse demokratët kanë qenë që në kohën e komunizmit partner të perëndimit. Që kur dëgjonin zërin e Amerikës, erdhi dhe një lajm i mirë që dori hapet, që kur e dëgjonin fshehurazi. Ata ishin që u lindi kjo. Okej, që t'i lëm 2 minuta Aulonit. Aulon, rasti i Durrësit, ke në i koment me qenë se ke qenë dhe kandidat dhe në pranverë, do të ketë zgjedhje, çfarë duhet të reflektohet? Sigurisht që duhet reflektohet, unë mendoj që Partia Demokratike do duhet bashkohet, nuk është momenti për të ndarë për përjashtime apo për ikje njerëzish. Unë jam gjithmonë për të bashku ndërmjet vetes pari për një proces ribashkimi që do njësë sigurisht në parime dhe patjetër duhet ketë një paket konkrete nga ana e Partisë Demokratike, e cila është sot partia më e madhe në Shqipëri, në opozit, po flasim, e konfirmuar nga zgjedhjet e 2025-s, 11 majit, dhe kjo parti duhet përcaktoj mënyrën se si do bashkoj pjesët e tjera të cilat kanë bërë separatizëm, të cilat kanë mendime ndryshe, të cilat kanë mendime për kriju fraksione e tjera. Pra, jo thjesht me slogane hajdenin PD, nuk funksionon kështu. Pra, gjithë secili duhet një plan konkret se si do afrohet në Parti Demokratike. Ku ka moment më të mirë se sa që është momenti i tanishëm që do jenë dhe zgjedhjet në Parti Demokratike. Pra unë besoj që procesi duhet nisë që tani për në muajin qershor, që do jetë një muaj vendimtar për gjitha ato zgjedhje që do ketë për Këshillin Kombëtar, për Kryesinë, për departamentet apo gjithë strukturat e tjera, forumet, forumi rinor, forumi grus e tjerë. Unë mendoj që ky është moment shumë delikat i Partisë Demokratike dhe ne do të shikojmë sjelljen e saj në raport për të shtuar radhët. Sigurisht për të bashku pjesë të veta, pasët të saj, por pa tjetër për me dalë një aleancë më të gjërë, pastaj edhe me parti tjera, cilat nuk kanë dalë nga skizmat e Partisë Demokratike, pra për të kryuar atë frontin e opozitës bashkuar, apo për të bashku me profesoriatin, intelektualit e tjera. Pra gjithmonë kam qenë pro bashkimit dhe daljes me një platformë. Por kjo, të thash dhe herë tjetër, do një paket konkrete se si do bashkohemi. Me parrulla, hajde një ju të PD-ja që të bashkohemi, kështu nuk funksionon, për mendimin tim. Do në takime të nëndheshme, do grupe negociatore, do takime tet-a-tet, do takime... Pra, ka mënyrat ndryshme se si mund bashkëpunosh. Partia Demokratike nuk e ka për herë të parë që bashkohet me pjesë të saj. Ka ndodhë kjo me Gens Pollën për para, ka ndodhë me Gramos Pashkon, Alianca Demokratike, PDR-ja, pra kanë pas problematika edhe më të forta se këto që kanë ndodhë tani. Unë mendoj që është momenti që të bashkohet rreth një platforme. Ky është gjykimi. Me përjashtimet, po nxitohet pak? Nuk jam pro përjashtimeve, domethënë. Jam që ne të bashkohemi me të gjitha faktorët dhe aktorët. Okej. Aulon, shumë faleminderit. Faleminderit. Që ishe me ne kënaqësi. Gjithçka nga një kafe ku ishte dhe Auloni filloi. Në fakt, e kem sa efekti flutur nga një kafe ku ishte dhe Auloni filloi, një kafe normale dhe si pini kafe ju pa lejen e partisë. Kështu filloi. Mirë. Unë të falenderoj Poli që ishe me ne, shumë kënaqësi. Të bisedonim, mund të vazhdonim dhe më shumë, por për efekt të kohës duhet ta mbyllë. Faleminderit shumë. Mirë, shkojmë reklama, kthehemi vetëm pas pak në studio.